Partia Demokratike publikoi disa dokumente ku pretendohet se kryetari i bashkisë Erjon Veliaj dhe kryeministri Edi Rama kanë ndryshuar planin urbanistik, por edhe rrjedhën e lumit të lanës për të favorizuar ndërtimin e një kompleksi rezidencial nga Edmond Bego, i dënuar më parë për trafik droge. Edmond Bego ka parashikuar të ndërtojë një kompleks rezidencial luksoz tek zona e Unazës së Madhe. Për llogaritë të këtij projekti, të trafikantit ndërkombëtar të drogës, Edi Rama dhe Erjon Veliaj kanë ndryshuar planin urbanistik të Tiranës, kanë ndryshuar rrjedhën e lumit lanë në favor të projektit luksoz dhe kanë planifikuar dëbimin nga shtëpitë të të paktën 200 familjeve. Me planin urbanistik të vitit 2013, projekti për sistemimin e lanës prekte një pjesë të tokës ku Partia Demokratike pretendon se do ndërtohet. Ndryshimi i projektit të Unazës Madhe dhe sistemimi të shtratit lumit lanë për llogaritë Edmond Begos është kriminal. Nga ndryshimi i projektit preken rreth 200 familje ku pjesa dërmuese e tyre janë në proces legalizimi. Pas publikimit të dokumenteve nga PD reaguan me radhë Bashkia e Tiranës, Ministria e Zhvillimit Ekonomik, Tregtisë dhe Sipërmarrjes dhe më pas Ministria e Financave. Të gjitha institucionet hedhin poshtë faktin se nuk kanë lidhur asnjë kontratë me Edmond Begon. Kërkesa për privatizim është bërë dhe miratuar në vitin 2007 me firmën e ministrit Genc Rulli, ndërsa Bashkia e Tiranës thotë se zona në fjalë nuk preket nga projekti Unazës së Re, pasi ndodhet në njësinë administrative numër 7. Bashkia shprehet në deklaratë se Lulzim Basha është i vetmi kryetari i bashkisë që firmosi leje për shtesë kati për veten, ndërsa i bën thirrje që ai të lirojë ashensorin e pallatit ku banon. Kryeministri Edi Rama me ironi përmes një statusi në Twitter iu drejtua Bashës: "Artist, që janë këta që ankohen pse ke zaptuar ashensorin e pallatit? Po si mund të ngjitesh dhe të zbresësh ti me të tjerë kur në zbritjes të ka dalën dhe gjumi, ndërsa në ngjitje të ka marrë krejt gjumi?" Ti shyqyre bëre PD-n si ashensorin, jo më të lirosh ashensorin, ta harrojnë.